Borxhet që arrinë qindra miliona euro kanë bërë që thuese të gjitha pronat e asetet e Armos të përfundojnë të konfiskuara apo në ankande. Pasi një bank bleu vitin e shkuar 54 pronat e Armos dhe një tjetër nxori në shitje, rreth 22 pronat të tjera, është Al Petrol ajo që kërkon të marrë diçka nga rafineria shtetërore e naftës. Report TV ka mësuar se Al Petrol ka nxjerrë në ankand një pronë prej 31.000 metra shkatëror në Mallakastër. Sipas kompanisë përmbarimore që organizoi tenderin, vlera e pronës llogaritet 17 milion lekë dhe afati i fundit i dorëzimit të ofertave ishte 27 shkurti. Ndërkaq sipas kontrollit të lartë të shtetit, vlera totale e borxhit të Armos ndaj Al Petrol arrin 30 milion dollar. Por ndërsa asetet e Armos rezultojnë të konfiskuara në proces ankandi apo të shitura, rafineria e saj në Ballsh gjithsesi vazhdon punën në Jonian Refining and Trading Company, kompania regjistruar në një parajs fiskale. U pretendua se Jonian Refining and Trading Company kishte arritur të gjejë gjuhën e përbashkët në bankat kreditore të Armos, si dhe punojnëzve të saj për rifillimin e punës nga 1 shtatori. Por një greve punonjëzve për pagat në janar, si dhe kërcënimi për vetvrasje, i njëjtë prej tyre më vonë, tregon se problemet financiare të Armos nuk kanë gjetur ende zgjidhje.